Muhammed, baba heroqja adopton fëmijë terminal duke u falur ngrohtësi familjare. Muhammed Zik është i njohur si Daddy Courage, jeton në Azusa, Kaliforni. Për 29 vitesh ai zgjohet çdo ditë me një mision, të bëjë të lumtur sa më shumë fëmijë terminal, pra të vegjël me sëmundje të pashërueshme. E kështu ai i adopton për t'u falur atyre sadopak bukurinë e jetës, të ditëve që u kanë mbetur. Muhammed thot se çelësi i kësaj jete është dashuria për këdo dhe përpiqet të bëjë më të mirën, duke transformuar shtëpinë e tij si një çerdhe. Pjesën tjetër thot se e lën në duart e Zotit. Deri tani ka adoptuar mbi 80 fëmijë dhe në këtë mision e ka ndihmuar edhe gruaja, e cila u nda nga jeta para pak kohësh nga një sëmundje rëndë. E gjitha filloi para shumë vitesh. Çifti lindi një djalë me probleme. Ata luftuan gjatë derisa masa të kuptonte se diversiteti nuk ekziston, por është vetëm një pengesë mendore e njerëzve. Njeriu ka harruar të ndihmojë njëri tjetrin, thot Muhammed, dhe kjo është e vetmja gjë që na bashkon si qenie njerëzore. Kur shkon në spital, ai pikëllohet kur shef fëmijë të braktisur, të cilët, duke qenë me sëmundje të rënda, i lën aty, dhe askush nuk shkon më t'i vizitojë, t'i takojë, bile askush nuk u flet më, pa le t'u ripranë. Atëherë ai i merr dhe i adopton, i bën që të jetojnë jetën e mbetur në një familje dhe me dashuri prindërore, sikur të jetonin në pafundësi. Fillimisht fqinjët nuk e kishin kuptuar se pse adoptonte tërë këta fëmijë, por tashmë mundohen edhe ata ta ndihmojnë. Sot Muhamedi është pothuajse 70 vjeç dhe vazhdon të birisoj ende fëmijë. Ai thotë se do ta bëj këtë derisa të ketë frymë dhe shpreson që dikush tjetër pas tij të vazhdojë misionin që kanë nisur.